Mali importit, gjithmonë vjen me valutën e huaj me euron, me dollarin, po thonë. Dhe kjo bën rritjen e çmimit. Po, këtu qëndron problemi. Jo se nuk punojnë këtu të neve. Këtu punojnë, po duhet vjetë shtetin në veprim. Që ta solucionoj fshatarin, fermerin, më sakt, ku i thonë më bërin. Dhe, që dhe i të punoj me qef, po të di ku ta qoj malin. Ka blerje, ka fuqi blerëse? Fuqia blerëse, ka rënë jashtë masë. Ka rënë jashtë masë e fuqia blerëse. Nuk e kanë lënë vendin sepse nuk ja dalin, është çmimi i lartë. Se dalin, kanë ikë, shikos është. Kanë qenë plot. Po tash njeriu do punon, më nxjerr 5 lekë, u vjen njerëz. Njerëz nga 2 vjetra kanë ngel. Ma peshoj 5, ma peshoj karrot. Çfarë do bësh? Sa ka rënë për juve fuqia blerëse? Urdo, ka rënë. Po. Oh, 70%. 70%. 70% nga vjet me si vjet 70%. Ka rënë fuqia blerëse. Po s'keti vetëm nga 2 pleshë kanë ngel. Ata që hanin ata kanë ikë, 30 kanë ikë, ku? Ata çfarë do bëjnë? Me atë pension çfarë do bëjnë? Do blej ilaçe, thotë do blej. Çfarë do bëjnë përpara? Jo, nuk e marr, jo. Qep e thap një 1800 është skandal. Janë të larta shumë? Shumë të larta, shumë të larta. I përballoni dot? Jo, as bëhet fjalë fare. Që? Po, unë aqë marrë pension, 90.000 lehë. Qa do marrë? Këtë në gjë? Asë gjë, jo. Shumë të shtrejnëta, është nërmjeta këtë pensioneve që ne marim, dhe me tha gjimeve tjere që marim një ilaqe, ja të tjere. Për ne vetë nuk existojmë dot me këtë loj pensioneve dhe me këtë loj qmime që janë. Po shtrejnë të shumë, 1500 lek tje për thatë, 2000 sa do matje, nuk? I ham dot. Sa të bëjmë?